A mund të kemi luftë me Serbinë? Nuk e besoj që do të kemi luftë me Serbinë, teorikisht është e pamundshme, por shumë pak e besoj këtë opsion, për shkak se këtu është territori NATO-s, është territori dikujt tjetër, s'është i Serbisë, më as i Jugosllavisë, Jugosllavia edhe ashtu. Ka... Po e përmend në establishmenti politik, na kryeministrit e ministri Brendshëm vazhdimisht e përmendin o luftën si opsion. Lufta e Serbisë është që Kosovën ta mbarë si konflikt të pazgjidhur. Dhe është në luftë çdo ditë, por me mjete tjera. Gjithashtu lufta e Serbisë është që Kosovën ta shpijë në një kënd të pazgjidhshmërisë, ku çështja e Kosovës do trajtohet si çështje e ngrirë. Dhe mendoj që ky është interesi final i Serbisë aktualisht. Me gabimet tona, ja kemi ndihmuar shpesh në këtë betejë. Ky është edhe qëllimi strategjik rus. Zvarritja, krijimi i problemeve të vazhdueshme, krijimi i tensioneve qoftë në mënyrë artificiale, ashtu që ky problem të trajtohet si i pasgjithshëm. Një hambar ku politika ruse rregullisht ushqehet me ambicjet e saj për destabilitet të Ballkanit dhe në të ardhmen edhe më gjerë. Mavroj, pritni Ahtisaari Plus për Veriun? Nuk pres Ahtisaari Plus për Veriun dhe nuk presi do të përmendet Ahtisaari në tutje, po në këtë integrim total të Veriut nga sistemi i Kosovës, unë kom frikë që do të shtruat në një model krejtësisht tjetër, që po përmendur Ahtisaari, po gjithçka që mund të përfshi në tokë fjalsh çështje territoriale mua më shqetëson. Për shkak se pjesa veriore është e ngjitur toksorisht me Serbinë dhe është rrezik i madh që aty të ngjelet një çështje permanente e tensioneve edhe për 50 vitet e ashme ose 100 vitet e ashme.